I pranishëm në forumin e medias për Europën Juglindore, Kryeministri Edi Rama foli për marrëdhënien mes Kosovës dhe Serbisë. Ai tha se palët për një kohë të gjatë kanë shmangur të bashkëmangshmen që sipas tij është të merren vesh, por Kryeministri nuk ka rrugë tjetër pasi vendi i tyre është në Komunitetin Euroatlantik. Mendoj që kanë shmangur të bashkëmangshmen për një kohë të gjatë, e bashkëmangshja që duhet të merren vesh nuk ka asnjë rrugë tjetër pasi vendi të dyja shteteve është në Komunitetin Euroatlantik, ndoshta më shpejt në njërin e më pak më vonë për tjetrin, por ky është vendi i tyre, nuk mund të ndryshojnë gjeografinë. Janë në mes të Europës, ndaj vendi i tyre është aty. E bashkëmangshmja është të merren vesh, deklaroi Rama, duke shtuar se aktualisht situata mes dy vendeve është shumë pozitive dhe sipas tij aktualisht ka progres në parim për të ecur përpara në çështjen e asocionit. Un kam qenë hapur kritik sepse kam besuar gjithmonë se paqja është shumë herë më e dobishme për gjithkënd, sesa çfarë do të bëjë përpjekje për të shtyrë këtë paqje për ta shndruar politikën e jashtme në një mjet të politikës së brendshme. Situata tani është paksa ndryshe sepse ka një progres domethënës në pranimin edhe parimin për të ecur përpara me çështjen e asocionit. Shpresoj që do vazhdoi kështu dhe pastaj hapat e tjerë do ndërmerren duke qenë se nuk ka asnjë fitimtar. Kosoja nuk është kaq e vogël dhe mund të jetë edhe më dramatike, nëse e pashmangshme mësohet ndryshe. Kam besuar gjithmonë që kjo është vetëm rrugë zgjedhje, ka deklaruar Kryeministri Rama.